Po përshëndetje edhe për juve, jemi në Bërnicë të Epërme, pra në fshatin Bërnicë të Epërme të Prishtinës, ku banorët e kësaj zone kanë problemin me ujin. Do se kjo mund tjetë edhe për shkak të pozitës gjeografike në këtë fshat, mirë po që pavarësisht edhe ankesave dhe peticioneve që kanë dërguar, banorët thonë se ende nuk është bërë zgjidhje. Këtu jemi afër një shtëpie e cila ka këtë problem. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë na tregoni që sa vazhdoni ta keni këtë problem me mungesë të ujit? Ne jemi këtu banor prej 2016 kur kemi ardhur. Zakonisht që astinës verës nuk kemi fare ujë, veç që se vjen në orët e vona të natës. Si pas informacioneve që kemi pasë dhe është një që është, ka qenë një peticion që kemi në nënshkru krejt fshati, një farë përgjegje kemi marë prej ujësilësit, ku kanë thonë që duhet më vu një pomë për me mujtë më shpërnda me bosh, me beqen kapaciteti ujit maj madhë për me mujtë me ardhë. Gjatë verës, faktikisht nuk kemi ujë fare. E kemi bunari me bunar, po ajo nuk është gjithje, më ndaj që nuk është gjithje. Është e gjithë rrethina do të thotë me këtë problem? Për Bërnicë, unë më fol për që këta lagjës tonë, janë të gjithë e kanë qatë problem. Edhe pjesë më ulta që janë për funi neve që aty, edhe ata kanë gjatë verës kanë problem. Fare, shtypje pak edhe u mundet më pas fare. Momentalisht kemi, që dy ditë kemi, ndoshta që janë frigu për televizionit edhe kemi. E ndërsa nga ujësilësi keni marrë ndonjë plan konkret se a do të ketë vendosje të pompave apo duket që kanë thonë që po, veç kur ajo poja që 6 vjet po presim me u realizo. E çfarë faleminderit shumë ndërrua. Ju lutem. Atëherë Arben, ka sa i përket kësaj lidhje direkte, pasi që jemi edhe kaq me minutat, ne mund t'ju lëmë me pamje nga ky vend. Na le me pamje, do të ambyllim fakt me pamje nga Bërnica, e di problemin, është mungesa një pompe, kemi biseduar dhe të kaluarën me ujësilësin, besojmë që...